Në ditë ndërkombëtare pa makina në qytetin e Korçës është organizuar gara e ciklistëve me pjesëmarrës nga e gjithë Shqipëria. Ciklistët ndoqën itinerarin Korçë, Zëmblak, Zvezd, Rrëmbec, Drithas për të rikthyer përsëri në qytet. Një gare vështirë për shkak edhe të erës, ku shkëputja finale u krye në kilometrat e fundit. Fituesit e kategorive Elite, Junior dhe Kadet tregojnë emocionet pas fitores së garës. Gara ishte pak e vështirë për shkak se unë vi nga një stërvitje jo shumë e fort, por mendimin e shokut tim Brikel Barçi, i cili është stërvitur shumë, e arritëm që të shkëputemi dhe erdhëm të dy bashkë finish dhe ndam me fjalë finishin. Vështirësi mjaftueshëm, gara është normal. Edhe shkoj gjithçka mirë. Masi ciklizmin Shqipni, avash atu shkri, si që fatë edhe vetë, s'ka shumë rivalitet. Sidomos na unë për vedi kam ba stërvitje në Italia, din. Ale të është si s'ka alë kundështar, është duhet shpresojnë vitin tjetër që vinë ciklista të tërë. Ishte një ka shumë e vështire, me stërvitin që kemi berë, mirë, po kishte kundështar të forte, po Tirana, kundështaret. Po me stërvitin që kemi berë, arritëm t'ja dalin. Për presidentin e Federatës Shqiptare të Ciklismit, sporti i bicikletës është duke u përshafuar nga të rinjt, por kërkohet më tepër vëmendje nga institucionet, edhe pse situata ka ndryshuar nga më parë. Aktiviteti u nda në dy pjesë, ujës të treshe, litë të tritë dhe kadetet. Mendojmë për duke arru të zingjirë, kadetet kanë zhvilluar një garë jashtëzakonisht mirë dhe janë një ardhmë për federatën tonë, gjithashtu dhe ekipi ujës të treshe me ekipin e litë. Mërë ciklistat mërëzë ishin ciklistat e studentit, duke qenë dhe Mateo Bala, një ciklist që e kanë zirë ekipi Shkodran dhe jeton në Itali, mendojmë kjo është një ardhme madhe për sportin tonë. Ka një mështetje, po nuk është një mështetje aqe madhe duke ditur që kjo sport është një sport që ka shumë probleme, duke filluar që nga rruga, duke filluar që nga materialet që ka, por ne kemi pasur mështetje nga Unioni Botëror, dhe jemi munduar që të gjitha klubet i pajisim. Në garë morën pjesë ekipe nga Korça, Tirana dhe Shkodra, ndërkohë që ky sport kohët e fundit po merr hov edhe në Juglindje.